Ndërsa Ministria e Financave është shprehur se bordi i naftës do të shfuqizohet, duke qënë se çmimet në bursë po stabilizohen, duket se ky qëndrim ka ndryshuar. I pyetur në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë lidhur me fitimet e kompanive që tregtojnë karburant dhe efektivitetin e bordit, drejtori i politikave fiskale në Ministrinë e Financave Niko Lera ka sqaruar se kontrolli mbi kompanit do të vijoj për shkak të luhatjeve të fundit. Së pari, ne nuk jemi në gjendje sot që të dimë sa do fitojnë SHA-at apo SHPK-t e karburanteve për vitin 22, sepse ne nuk mbajmë kontabilitetin e tyre, edhe ato vetë nuk kanë mbyllur bilancet financiare. Në 3 janar, bursa e benzinës që importojnë në Shqipëri ka qenë 803 dolar për ton. Sot ka shkuar 913 dolar për ton, pra 107 dolar më shumë. Gazoili 10 pp, nga 888 ka shkuar 1.006 dolar për ton. Është hera e parë nga 15 nëntori që kalon gazoili 1.000 dolar për ton. Dhe pritet që deri në datën 5 shkurt, kur është dhe deadline-i lidhur me naftën ruse, të mund të kemi ndryshime të mëtejshme të papritura. Ky është shkaku që u vendos që edhe për disa kohë, për të shmangur lëvizjet e pakontroluara dhe fitimet spekulative që mund të ndodhi në këto situata, të mbahet nën kontrol pikërisht parametri i çmimeve të importit, marzheve që aplikohen dhe çmimit me cilën konsumatorët do të marrin karburantet. Në mbledhjen e fundit të datës 17 janar, Bordi i Transparencës vendosi se çmimi i shitjes me pakicë të naftës do të jetë jo më shumë se 208 lek për litër, për benzina 189 lek litri dhe gazi 71 lek për litër, çmime të cilat vijojnë të jenë në fuqi deri në një vendim tjetër.